Falënderimi i takon Allahu Bujilal, dërsa salavatet dhe selamet janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e pasojnë këtë dinë tek tërtin ditën e gjykimit. Ne pra jemi duke shpjeguar disa rregulla lidhje me namazin, duke u mbështetur në ajetet dhe në hadithet e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, të cilat ajete dhe hadithe po i komentojnë djetarët e mezhebit Hanefi. Edhe thamë se për para juve e kemi një qitap i cili ka emrin Fikhul Hanefi wa Adillatuhu, që ka dhe më thonë Fikhul Hanefi edhe argumentet e tina ku mbështeten dhe thot djetarët e këti mezhebit. Pasi që spjegum për një prej kushteve cili dhe thot ashtë para se me hinë namaz drejtimin nga kibla, sot inshallah do spjegojna për një kusht tjetër i cili ashtë dhe thot kushti i kohës. Dhe thot para se me falë për shemë drekën, dush me dita ka hi vakti drekës apo nuk ka hi vakti drekës. E nëse ka hi vakti drekës, atër dhe thot mund është me falë drekën, për nëse nuk ka hi e, dhe thot je i tepërt, nuk mund është dhe thot me falën para se me hi vakti. Për këta syje pra, mas për herë na e dina se farzi kemi 5 vakti mi falën. Vakti i parë, sabahi. Vakti i dytë, dreka. Vakti i tretë, i këndia. Vakti i katërt, akshami. Vakti i pestë, jacija. Ashtu që kur folmi do thotë për vaktet, atëherë do thotë nismi mas për herë propi vakti të parë, sabahit. Edhe pse do thotë, kur ka ardhën puna e spjegimit të haditheve, do thotë vaktet nisën pi në drekë, për na duke pas parasysh se për nismi për sabah, atëre po shkojna me rem. Thotë, qka në sabahi? E subhu au awelun nehar. Dhe thotë, fillimi i ditës, apo paracitja e agimit. Dhe thotë, fillimi i ditës, apo paracitja e agimit, logaritë dhe thotë sabah. Ajo qka është, wahua khumra të shemsi fi se wadi lejt. Kur ashtë natë, me konë se dikush e për cilë, për shemull qilin, dhe thotë, masit bitiset nata, në horizont, në altë në qilë, paracitit mas për herë një vi e bardë. E mas një mas qaj sa vi e bardë, vjen apet një vi e zezë. Mas një qasaj, mas qasaj vi e zezë, janis duke uskuq, duke uskuq, duke uskuq, te këtë erti, sa mës del më dili. Qështu dhe thotë, vjen agimi. Mas për herë tërë ketë, po mas në vjen një vijë bardh, po mas në mas qaj sa i vijës bardh zi, po mas në mas qatina zivit, janë ishë dhe thot në uskuq. Ashtu që dhe thot që ajo vijë e bardh, e cila dhe thot paracitet në horizont, është filimi i sabahit, dhe thot i vakti sabahit. Për atë rësvije pra, kur kanë ardhe dhe kanë vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për vaktin e sabahit, do të shpjegoj një hadith të cilën transmeton dhe thot Gjabiri ibn Abdallah për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë es subhu hina tubayyin lahu es subh, do thot sabahi falet pikurit pikur t'ja nis me u paraqit do thot agimi i parë. Transmetohet prej Enesit radiallahu anhu, ndërsa për Enesin frikë një ditë shpjegum se kush akon, ashtë njoni për sahabijive të mdhaj, i cili ka bon hizmet për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem, kishë thot, enë rëgjulen eta, enë nebije sallallahu aleyhi ve sellem, fese elehu anë vakti salatil gadat, thot, erdhë njoni të për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem, edhe veti për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem, për vaktin e namazeve. E thot, masi që ram me fletë, urdhnoj, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që mu thirrën namazi i sabahit kur dul që ajo vija e bardhë në qiell. Mas për herë do thot pjesën e parë, hala natë duke u kon. Edhe e fali pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me neve do thot sabahin. Pastaj ditën e ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam priti që me ka përci që e vija e barë që ka paracitet në qilë, po masën e musku që qili, po mu bo hemene se mu po, dhe thot dit, mu bo,
halo pa dal dielli do thot, halo pa dal dielli, e fali pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me neve sabahin, edhe masi e fali sabahin me neve çka tha, tha ejne sail an wakti salati ma bejne hadhejni waktejn, thot ku ashtë e njeri i cili veti dje për namazin, thot mes qëtinve dy kohënave falë në namazin e sabahit. A kemi qartë? Në thot, namazin sabahit pas ka filim edhe pas ka mbarim. Filimi i sabahit kur ko ka? Kur paracitet agimi i par. Agimi i par kur po paracit ka? Në thot, masit ka përcen nata, vjen një vi e bar në qil, po masin e vet vjen ter, e masin piqat i terit janis me uskuq. Që kjo vje e par kur paracitet ashtë vakti i par. A vakti i mront i sabahit kur ko ka? Tek të erti sa mos lin dili. Në momentin kër e nisë me lin dili, bitiset më vakti i sabahit. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dashë do tëtë këti sahabiz, i cili ka vetë do tëtë për këtë vakt me i spjekue praktikisht, në praktik. Se kër i tregon dikula në praktik, a i mos e harran, kur se harran. Se do tëtë i ka ndodha në praktik edhe mo i metët do tëtë memorin e tina. Dikush mundët me thonë, oh hoqë, po pse me përna lodhë me këtë dërës, leta shkonë në basi islame, 100 dinarë e blenë një takvim edhe ki më vaktin për tanë vitin edhe më u bitis puna. Na nuk ka puna të takvimi, se na normal se ta shina në shekullin 21, edhe gjdo gjonë do të shkonë me sekundë do të matët, edhe sile e tokës edhe krejtë këtë gjona, po na po dojna me folën në esencë që shka ardhën takvimi, edhe po dojna me folën me konë se jenë da një vend shka nuk i takvim, kur ki me falë sabahin? E këto gjona dhe thot duhet na si muslimat me i dit. Pra të asyve dhe thot djetarët islam i kanë shënu këto hadithe dhe këto gjona në për qitape. Ashtu që në për hadithe tjera të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë esfiru bil fajri. Qka dhe me thonë fjala esfiru bil fajri? Dhe me ke kur të bëhët dit, e përton falën e sabahin. Kur të bëhët dit, falën e sabahin. E disa shka në konë haqë për këtinve haqilirve, dhe në hoqë për në në haqë për kërë shkom, dalë shpër pijamis për nga merit hala, natë ishte. E na këtu të na e falën mi hemen e pak para se me dalën dili. E na, pse e falën mi pak para se me dalën dili, pra të asyje se ashtë një hadith për nga merit sallallahu aleyhi sallam, të cilën e transmiton Rafi ibn Khadijj, prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë esfiru bil fajri, falni do thot sabahin të kon dritë. E çka fjala esfiru bil fajri, dietarët islam e komentojnë në dy lloj. Cili është lloji i parë që e komentojnë? Lloji i parë e komentojnë dhe me këtë kur ka përcen nata edhe anis më pa hala pa dalë të dili me falë namazin. Çka një komentim? A komentimi tjetër, thojtë jo, pejgamberi a.s. e ka falën sabahin në kohën e parë, kër akon halat dhe thotë terë, por çka? Ka ledzu kuran gatë, e duke ledzu kuran gatë, hemen e se mo azbardhen, e kër azbardhen, ka dhonë selam e akonën bardhë krejtë. Kjo çka dhe me thonë? Kjo dhe me thonë që namazin e sabahit duhet me ledzu pak ma gatë. E për atë asfi e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë zbardhën e sabahin. Me çka? Me lexim, jo me kohë, po me lexim. Po sidoqoft, apo kupton, desh sipas mendimit të parë, desh sipas mendimit të dytë, do thotë në kohën e Uthmanit radhiyallahu anhu. Do thotë masi ka kapërci xhilafeti e Ebubekrit, e masi ka kapërci do thotë xhilafeti i Omerit, në kohën e Uthmanit janë le do thotë këto sahabët edhe e kanë pa po, apo kupton që punën e sabahit me e falën kur, dhe thot kur qifët ma. Halo para se me dalë dhe thot dili, ama dhe thot në horizontit dhe thot qifët edhe e shef ku e gjunti shigjetën tanët, me konë si e gjunë, e shef se kura. Edhe kjo logaritët dhe thot si një loj i gjmai prej anës shokët për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, e cila ka ndodhë dhe thot në kohën e Othmanit radiallahu anhu. Por, qka kemi Mas sabahit dhe thot del dili. Edhe kur del dili, atëherë dhe thot ashtë endalume me falë namaz. Dhe thot mas sabahit, minjërësit del dili,
dhe thot ma namaz nuk ka. Tere kur, tek të jeti sa mos ngritët dili, pra fërsisht një kopje apo dy kopje. Kopje që i kanë përdojnë dhe thot për me gjujten, e cila dhe thot 1,50 m, dhe thot pihorin zontit, me konë si qohët dili dhe thot 1,50 m ose 3 metra, dhe thot në hapsirë. Ta mërmeja që 3 metra ka hip në hapsirë, atër dhe thot mund është me falë namazin e duhajës, apo dhe njësani tjetër. Ama në momentin të resa dili është duke dalën, halal nuk kanë gritë, dhe thot pi tokës, nuk ka kur një qëfar namazin. E për ata syje që nuk ka kur një qëfar namazin, që tu është një meselë tjetër, qka? Se ka dhe një herë, dhe thot na e falëmi sabahin. Kemi arë në gjami, edhe e falëm dhe thot sabahin. Ama dikush, i cili ka orë në gjami edhe smujti me mërinjë si vetë, po hini drejtë në farzë, mas i tjep selam, dili halal nuk ka dalë, dhe thot për me dalë dili, ka thujna edhe gjysë ore, e mas namazit sabahit, a ka më na fili apo nuk ka, pe Ameri sallallahu aleyhi ve sellem, mas namazit sabahit, nuk ka falë na fili, dhe thot na fili nuk ka falë, me priashtim qka, me priashtim dy reqati sunet sabahit, me konë që si ka falë para sabahit, që atë dyre qatë i sunet sabahit, i ka falën mas sabahit, ndërsa qëtër sen dhe thot nuk ka falë, a i kemi qatë, dhe thot me konë se vjen gjami, edhe e zune imamin namaz, sunet të sabahit tikën, mas i që tikën sunet të sabahit, a i këtët e selamu aleikum wa rahmetullah, e selamu aleikum wa rahmetullah, dili halal nuk ka dalë, dhe thot ka vakë dili me dalë edhe gjithë sahatit, ki drejt dhe thot me i falen dy reqate sunet sabahit të cilat falen shumë let. Qysh janë let? Të parin reqat e kënon kulja e l-kafirun, ndësa në dytin reqat kul huallahu ahad. Dhe thot kulja e l-kafirun logaritet prej sureve qkurta, edhe kul huallahi logaritet prej sureve qkurta. Ndësa qetërsen, masit falet sabahit dhe thot nuk ka namaz tjetër na file. Sikur që ka arë dhe thot në hadithin e Ibn Omerit prej Hafsës, gruajs prej Omerit sallallahu alaihi wasallam. Hafsa dhe thot akonën halla e Abdullah ibn Omerit, se Hafsa akon qika e kujna e Omerit radiallahu anhu. E Ibn Omerit kër ka shkuet dhe thot të halla vete, e kanë bon muhabet punën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e qëta i gruja pejgamberit, e cila dhe thot halla e Abdullah ibn Omerit apo qika e Omerit radiallahu anhu, qka për thot? Thot kalet kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, thot pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, idha tala al fajr, kur dalki dhe thot drita, hala pa dal dili dhe thot, kur dalki drita, mas i e falki sabahin, la ju salli illa rekateini khafifeteini, thot namaz qeter përvesit, që të dyre qatet e leta sunet sabahit, thot nuk falke, që të veç i falke, me konë që si ka falen, dhe thot për para, për mas dhe thot ka mujtë mi falen. Wa ala hadha fa yukrah at tanafful walau sunnah taht al masjid ba'da tuluhi al fajr bi ghayri rak'atayn sunnat al fajr. Sot mbashtina hadithit asht me kroh me falen nafile mas namazit sabahit, ha, para se me dalin do thot dili me priashtim dy recateve sunnet sabahit. Transmetohet prej Buhariut prej Aishës radhiyallahu anha e cila ka thon kan nabi sallallahu alaihi wasallam idha salla rakatej i fajr, i taja ala shaklihi el ejmen. Pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, kur e falke dhe thot sabahin, mas sabahin, qka banke? Thot ushtrinke nanën e gjath. Dhe thot mas sabahin, mas e falke, pejgamberi ushtrinke nanën e gjath, për shajke po. Mas sabahin, qka vjen? Vjen dreka. Vakti drekës kur ashtë? Thot vakti tretës ashtë, masi që ka përcen kulmin dhe të qieli. Para më ndonë e këtë kubën tonë dhe të sukur më konën qiel, edhe ajo pjesa që naltë që ka shkru në Allah, dili më konën naltë që gjë. E kura bashkë që gjë manë naltë, në zenit i thojnë, ashtë me kruhë me falë, nuk banë dhe thotë me falë namazë. Ama mazi ta ka përcen që atë zenitin, janis dhe thotë me shkuet e poshtë, që atëherë dhe thotë filon vakti i drekës. Pra të sfi e thot pra, e uol salati dhuhër, thot pjesa e pare namazit drejkës kasht,
أول وقتها إذا زالت الشمس من استواء إلى انحطاط. ثت مس بر هر كل يعني ثت مشكوة چكا ثت ديلي پري زنيتت مراد ثت تپوشت. ندسا كوها e fundit kur asht e drekës, dhe thot koha e fundit asht, waktuha ila en jeblëg e dhil mit lejhi, thot kur bëhet hija e një senit, sa dyher aj. Dhe thot, para mendoje tash për shemën që kja asht një objekt, thojna një njërë, i cili i ka thojna për shemën 1.70 m. Kur asht dili në kube, hija e tina sa asht, s'ka hije hiq, dhe thot e ka hije në vogël, se dili atyra pinal. Ama kur t'ja njës dili me shku ka përëndimi, ja njës që kjo hija e këtina më rritë. Bëhët gjysë metre, bëhët 1 m, bëhët 1.70 m. Kur bëhët 1.70 m, dhe thot sa asht ki i madhë, edhe hija 1.70 m, dhe thot bëhët hija një hise. E kur bëhët hija e tina 2 hise, 1, 2, dhe thot 2 hise, kur bëhët hija e 1 objektit, bëhët sa 3.40 m. Dhe thot, tek të erti sa mos bëhët hija sa 2 hise të një senit, ashtë vakti i fundit i drekës. A o kuptu? Dhe thot, vakti i fundit i drekës, kur ka? Kur bëhët, dhe thot, hija e 1 senit, sa 2 her aj. Kjo ashtë mendimi i Hanefive, dhe thot i hoqës të mezhebit, Ebu Hanifës, Nu'man ibn Thabitit. Ndërsa nxënësat e tina, Ebu Muhammedi edhe Jusufi, edhe mezhebet qera, Shafia edhe Hanbelia edhe Malikia, ato thojnë jo, vakti i fundit i drekës kur ashtë, kur bëhet hija e 1 objektit, sa 1 her aj. Me konë se 1 sen ashtë, thojnë a 1.70 m, kur bëhet hija 1.70 m, atëherë më është vakti i fundit i drekës. A kemi qartë? Kjo do ta shpjegojna do thot pak më fund që ai një hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, prej cilës e ka marrë këtë mos dietar të Islam. Ashtu që prej momentit kur dili livrit do thot prej zenitit, edhe anis do thot murritën hija e njerit, krejt kjo kohë ashtë vakti i drekës. Ama mas mirti, kur ashtë me falë? Mas mirti dhe thët ashtë me falë në kohën e parë. Dhe thët mas mirti ashtë me falë në kohën e parë. Jo me lonë në kohën e mëratë. Ndërsa në për disa hadithe tjera të cilat dhe thët për tregojnë për punën e namazeve, ato shka përthojnë? Përthojnë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ishte nxehti madhë shumë, zhegi madhë shumë, e lak e drekën me falë pak ma vorë, nuk e falë ke bash minë herë si shkon dili pi zenitin. Pse? Se që atëhera ashtë a zhegi ma i madhë, edhe thëjke që ki zhegi i madhë ashtë prej fladit mës gjehenemit, dhe thot gjehenemit ju qenën dyrt edhe fladitën, pi ati zhegit madhë, dhe thot shka e kohë, e thot nuk ka mirë me u fladitën, me u falën që atëre kur fladitët gjehenemit. Ndërsa dimnit, kur ishte eftoft, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam drekën nuk e vënë kë, po e falke vaktin e parë. Për çka? Se dimnit, çatër kur as dilli mas ndalti, është më nxehtë. A kemi çon? Edhe për ata që janë pak më nxehtë, njëri është pak më komunikativ edhe lëviz pak më lehtë dhe më mirë, edhe ka qetësi pak më të madhe, çatër do thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e falke drekën. Ashtu që do thotë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam punën e drekës, me konë që jakon shumë zhegi madhë, edhe vape madhë, zhegi madhë, nxehti madhë, verë, e falke, pa, e vonojke drekën. A dimnit, nuk e vonojke, po e falke, dhe thotë, në vaktin e parë. Për ata së fje, pra, transmitohet për Ebu Hurejrës, radiallahu anhu. Kale Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, thotë për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, hadha Gjibrilun aleyhi selam, thotë ki ashtë Gjibrili aleyhi selam, Gja e kum, ju allimu kum, dine kum, ka ardhë, thot Gjibrili a.s. për me amësue juve fejen. A kemi qarë? Dhe thot, për nga mirë sallallahu a.s. qështë e pas ka mësu punën e vakteve, e pas ka mësu për kujna për Gjibrilin? A Gjibrilin, kështë e ka mësu? E ka mësu Allahu Dhul Gjelal. Se Gjibrili akon rësul, akon i dërgum, pra të ne këqishtojnë anë apëtan.
A i ke patën parlament atë që kur i bojnë ato zakonet ato senet, pas në ato deputet dalin a thëjnë, e kena prun filan zakonin, e kena prun filan ligjin, kini me punu qështë, kini me maru qështë. E, Allahu Dhul Gjelal Gjibrilin e ka pejgamber të vetin, e ka dhe thot dërgum të vetin, e ka dhe thot deputet të vetin, ja qështë do një thuni, shka e ka quen njerëzijës. E mas parirë Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem, mas e ne kretve neve për shka me na imsue dinin, që ashtu që shpëthot hadithi pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem. Edhe ka ardhën, edhe e ka falin dhe thot sabahin me pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, kur ka dalë që ajo vija e bardhë, shka e spjegu mas parirë. Pastaj e ka falin dhe thot drejken me pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, kur dili veç ka liviz dhe thot prej zenitit. Pastaj e ka falen dhe thot i kinien kur hija e një senit akonën sa një her aj. Shqyqani? Dhe thot pastaj e ka falen i kinien kur hija e një senit akonën sa një her aj. Dhe thot nëse një sen thojnë ashtë një meter, hija një meter. Pastaj e ka falen akshomin kur ka përëndue dili. Pastaj dhe thot përveç që e ka falen akshomin ka thonë që taj bajni me bon edhe iftarë. Dhe thot, kur bon tiftari, kur përëndon dili. Apo me fjallë tjera, që atërë kur him vakti akshomit, që atërë dhe thot bon edhe iftari. Pasta e ka falë dhe thot namazin e jacis, kur ka shkue dhe thot ajo pjesa e kuqe e natës, edhe ka ardhën pjesa e zezë. Dhe thot, kur bon hot terë, qysh bon hot, dhe thot, masit që të përëndon dili, janisë qili mu bon i kuqë, e masë nejt, tu nëzi, nëzihët kretë edhe del një ylli polar, shka i thëjnë. E dhe thotë, kur nëzihët edhe del qaj ylli i par, a qaj ylli i par ka të njëherë kur del hala, ashtë pak si dritë, dhe thotë, hala shifën. E qatë herën qatë kohë, e ka falën Gjibrili, jacirën me pejgamberin sallallahu aleyhi vesellem, kjo ditën e parë. Masën e ka ardha petë, ditën e ditë, pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, Gjibrili i ka ardhën. I ka ardhë pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, Gjibrili. E ka falen namazin e sabahit kur as dritë mu. Hemen e se pa dalën, dili. Masën e ka falen dhe thot, drekën, kur a bo hija e disenit, sa a i vetë. Dhe thot, drekën e ka falen, kohën e fundit, kur a bo hija e disenit, sa ashtë a i vetë. Masën e ka falen dhe thot, i këndijen, kura bon hija e nisenit sa dy hije. Dhe thot, hija e nisenit sa dy hije, e ka falen i këndijen. Masënena e ka falen akshomin, kur ka përëndu dili, edhe ka thonën që taj ashtë vakti edhe me hangër iftar. Masëne e ka falen, dhe thot, jacien, kur ka kapërcije një pjesë e madhe e natës. Dhe thot, kur ka kapërcije një pjesë e madhe e natës. Edhe masëne i ka thonë për nga mele sallallahu aleyhi vesellem, e salatu ma bejnë salatike emës o salatike ljom. Namazi i jëtë ashtë mes qëtinve dy vakteve, shka t'i fala dje edhe shka t'i fala sët. E kemi qarë, dhe thot, namazi ashtë mes qëtinve dy vakteve, shka t'i fala dje edhe shka t'i fala sët. Edhe në basë qëtina hadithit, të cënë e transmiton, dhe thot, e buhurera për pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, a këtë hadith e transmitojnë edhe sahab tjerë për pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, janë vaktet e namazit të cilat dhe thot vaktet dhe thot na i falmi. Mas namazit drekës vjen namazit i këndijës. Namazit i këndijës kur ko ka? Dhe thot si pas gjumhurit të ulemave me preashtim të Ebu Hanifës me zhebit Hanifi, ashtë kur bat hija e një senit sa njëher aj edhe vazhdon të erikur të këtër të sa mos përëndon dili. Ama tere sa mësë përëndon dili, po në vaktin të përëndu dili, ashtë vakt kerahet. Ashtë vakt qka e ka pas të lusun, për nga mire sallallahu aleyhi vesellem, mu falen namaz në qatë kohë. Dhe të qëja ashtë koha e namazit të i këndis. Për ata syje pra, transmitohet në një hadith për nga mire sallallahu aleyhi vesellem, i cili ka thonë, qka ka thonë? Ka thonë, qaj i cili e falë namazin e i këndis, të përëndu dili. Ha, vaktin të përëndu dili. Edhe pësa është vakti i këndis. Hala, ka thonë kjo është namazi i munafikit. Dhe thotë namazi i munafikit, i cili dhe thotë shka e lenë thotë namazin me shku të këtërtin fund vaktit vetë. E kur t'ja njës dhe thotë me u falë, thotë falët sukur aj
korbi qka i han ato kokra. Pse mo peshe që dila ato të përëndu, mo thot sa ma shpejt ta fali që mështë të mzen akshamit, në të cilin namaz nuk e përmend Allahun Dhul Gjilal me preashtim se pak. Ashtu që dhe thot namazi i kindis si namaz, dhe thot puniska kur bëhet hija sa njëherë objekti, edhe po vazhdoj ka tere kur bëhet hija sa dyherë objekti. Edhe pse si vakt vazhdon tek tere kur përëndon dili, po në momentin të përëndu dili, apo kur ashtë dili mes dibrinave shejtanit, i thojnë si pas haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë prapë me fali i kindin në atë vakt, ko ka falje me kerahet, apo ko ka falje e munafikave. Inshallah Allahu Dhul Gjilal nuk na e bën asip që me i vonu namazet tona edhe me apërngat dhe thot munafikit i cili dhe thot faljet, sukur shka ajo sora e zez i han dhe thot kokrat e grumit. Pra ta suje pra në basë këti në hadithit për e shofmi se me u shpejtu me faljen e namazit të ikindis dhe thot koka pisuneteve për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Ashtu që mas namazit të ikindis, pra ta suje se paska do thot kerahet, ko ka me kruh me falë në file. Do thot masit ta falë me namazin e ikindis, masin e mu mas namazit të ikindis, tek të në aksham, do thot nuk falë me mo namazit tjera, në file nuk falë me, si kur shka nuk falë me në file, mas namazit sabahit. Do thot mas namazit sabahit në file nuk ka, edhe mas namazit të ikindis, do thot në file nuk ka. Këto janë do thot dy vakte, të cila do thot ashtë kerahet, do thot me u falen në to, edhe ashtë edhe një vakt tjetër kur vina të vakti i kerahetit, e cilë do thot kur anë dili bashkë në zenit, që atër do thot ashtë me kropë më falen. Ndërsa namazi i akshomit, në bas hadithit të Ebu Hurejrës, në bas hadithit të Gjibrilit, kur ashtë kur përëndot dili. Me momentin kur përëndot dili, do thot ashtë vakti i namazit të akshomit. Edhe vazhdon do thot si vakt, teri kur tek tërti sa mos të hupët qaj pjesa e kuqe e djelit, edhe tërë sa mos paracitit dhe thot qaj yli i parë, qka fillon dhe thot nata. Ama në të di herat, kër ka ardhë dhe thot Gjibrili, të di herat e ka falin akshomin në vaktin e parë, që e ka bo me dje se vakti i akshomin dhe thot po falë ka veç në vaktin e parë edhe nuk ashtë dhe thot mirë me vonu. Për këtë arsye dhe thot që nuk ashtë mirë me vonue, e keni vrejtë, dhe thotë edhe nga për gjamia tona, thirët e zoni, edhe si thirët e zoni, miniherë bëhët i kameti, edhe janë njësët me u falen, dhe thotë, namazi i akshamit, që për mësë me u vënue, dhe thotë, e falin e akshamit. Por, nga për disa vende, dhe thotë, praktikohet, që para akshamit, falin dy reqate sunet. Para akshamit, dhe thotë, falin dy reqate sunet, e që të dy reqate sunet, të cilat falin para akshamit, dhe thotë, si pas mezhebit të hanefi, dhe thotë, logaritën si me kruh, dhe me këtë nuk janë të mira, pëse se prevanon të vaktin e akshamit, nësa në për disa mezheve, dhe thot, i praktikojnë, mi falë dhe reqate sunet, e masën e në henez, me falën dhe thot, akshamit. Për ajo me e mira, në basë hadithit të cilën për e transmiton e Buharera edhe Ablajbën Gjibrili, qka thamë? Thamë apëgëton se me falën akshamin vaktin e vetë, sukur që e ka falë Gjibrili, kër ka ardhë mi a ka spjegu kohët e namazit, dhe thotë ashtë ma e mira, se që e vaktin ashtë dhe thotë i akshamit, edhe ashtë vakti në të cilin dhe thotë a i shka akon a gjirushëm, dhe thotë ban iftar. Mas namazit të akshamit, ashtë një kerahet, cilë ashtë e keraheti, për nga mire sallallahu aleyhi sallim e ka pas të lusum mas akshamit me rame fletë, edhe e ka pas të lusum mas jacis me bo muhabet. A kemi qarë. Dhe thot mas akshomit, mas namazit akshomit e ka pas të lusum me fjet, ndërsa mas namazit e jacis e ka pas të lusum me bo muhabet. Ashtu që dhe thot në koha shka është mas akshomit, tek të jetin jaci, për nga mirë sallallahu aleyhi sallam nuk ka flet. Ashtu dhe thot me kruh me flet në atë kohë, ama mas namazit jacis, atëre muhabetis ka po për nga mirë sallallahu aleyhi sallam, ka shku të shpia vete edhe ka bo gjumë. Ndërsa koha e namazit të jacis, kura ashtë? Koha e namazit të jacis, në basë hadithit të Ebu Hurejrës, koka kur del, dhe thot, pjesa e par e natës, kur paracitit, dhe thot, qaj yli pëla, apo kur shkon, dhe thot, pjesa e kuqe, dhe thot, paracitit, dhe thot, pjesa e zez, edhe vazhdojnë të rikur,
vazhdon tek terti sa mos paracitet sabahi. Apo teri sa mos paracitet që e pjesa e barë, që ka thamë, ashtë ketë tërë, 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 masë një paracitet një pjesë e barë, masë në apet pjesa e zezë, po masë në e vjen duke u skuqë, qëllë. E do thotë tek terti në vaktin e sabahit, ashtë vakti i jacijës. Por, kur ashtë ma mirë me falë namazin i jacijës, do thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dalë një herë në xhami, e tek terti sa nuk i zgazon gjumi shokët e vetë. E kur i ka zonë gjumi, ka dalë abuhetën edhe i ka falë një jacin. Dhe thotë volë, natën, dhe thotë ka dalë e ka falë një jacin. Edhe ka thonë, sikur mos të kësha ranue, u metin temë. Sikur mos të javë kësha bërë anë. Dhe thotë, që të herë e kësha lanën me falë jacin ma volë, pse se që të herë dhe thotë, ashtë mas e lapi madhë me o falë. Se në pjesën e tretë, ashtë pjesa kur Allahu Dhul Gjelal zbret në qiellin e dunjas, edhe i thotë, a ka kush i cili ban duatë, e ta pranojnë duajnë e tina. A ka kush i cili ka një nevoj e t'ja kryu një nevojnë e tina, qka e ka? Edhe a ka dikush dëni sikletë e t'ja hekjën e sikletin, qka e ka? Kur ashtë kjo? Ashtë në pjesën e tretë të natës, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dalë edhe ka falë jacin, edhe i ka thonën, me konë se nuk i kisha ranu umetin tem, i kisha lanë që qëtë kohë dhe thotë me falën namazi i jacis. Por, duke pas parasysh se umeti ranohet, atëherë e kalon dhe thot që vakti jacis me u falen minë herë, sa të paracitit dhe thot pjesa e erët, e natës, apo tëre sa të shkon dita, apo pjesa e kuqe, që ka kur përëndon dili, edhe të janisit me u pa, dhe thot ilëzit e parë në hapsirë. Të puna e vaktit, ka edhe shumë meselë tjera dhe thot me u shpjegue, po duke pas parasysh se koha dhe thot veç u bitis e dersit, atëherë, inshallah, nesër do të shpjegojna për namazin e vitrit, e do të shpjegojna për namazin e musafirit, e do të shpjegojna do të thotë për namazin që shfalin në Arafat e në Muzdelife, edhe do të shpjegojna për namazin ku të ka përcen vakti që ishtë duhet me i plëcu. E kulu ka u liha dhe vëstakurullahi li olekum, wa akhiru dawana, e alhamdulillahi, rabbil alamin.